Mirë, Miss Globe 2023 sapo ka startuar e në vend nga 5 kontinente kanë mërritur afro 56 konkurrentët për të bërë pjesë e kësaj gare të bukur dhe plot emocion. Megjithatë, për të kaluar dhe për të marrë më shumë informacione në raport me çka do të jetë gjatë këtyre ditës së aktivitete kryesore edhe për aspektin e Miss Bikini 2023, pak ti mini kompeticioni, ne kemi mundësi që të lidhemi në këtë moment dhe nëpërmjet të Skype me zotin Petri Bozo. Përshëndetje. Ermal, përshëndetje, Valbona, përshëndetje. Përshëndetje. Na keni gjetur në autobusin zyrtar të Miss Globit. Po. Jemi duke u ftuar për një takim zyrtar me kryetaren e bashkisë Durrësit, zonjën Emiriana Sako dhe stafin e saj. Si qyteti mitëpritës i këtij edicioni të 20 të organizuar nga ne. Këtu në Crown Ting kam Anabel Pajanon, mbretëreshën e Globit, e cila për 14 ditë do dorëzoj kurorën në datë 17, se i bjen, për 13, më pak se, janë 10 ditë fiksë. Po, po, po. Që do dorëzoj kurorën në një tjetër princesh që do të mbaj mend kurorëzimin e saj si një memorie shumë bukur për jetën e vetë, duke e marrë pikërisht në vendin tonë në Shqipëri. Po. Këtu kemi të shi aktualisht rreth 27 shtete, sepse pjesa tjetër që kam vritur bonë në zarmë. Të gjitha, vajzat bukuroshe, hello! Një më bukur se tjetra, fantastike. Faleminderit. Dhe vajzat, një pjesë e vajzat që kam vritur vonë në darkë, vazhdojnë setin fotografik për revistën zyrtarët Miss Globit, ambjendet e djama resort, aty ku jemi alokuar që dhe të shpia pritëse e këti edicioni. Dhe sot, po sot, në të njëjtin ambjend, ne zhvillojmë mini garën e parë, që është Miss Bikini. Po. Dhe e gjitha do të gjirohet nga ekipi jonë i RTSH-s. E vërtet. E do të pjese dokumentarve ose programeve të dedikuar në pritjet dhe Miss Globe 2023, që do fillojnë transmetimet nga e djela deri në të premten që është nata finale. Do t'i bozo si ndihen vajzat bukuroshe në Shqipëri? Shumë. E filluam me shi, mbritjet e parë kanë qenë me shi me i kotë keqe, po shpresoj që ture do t'jenë të bukura, sepse ne do të vazhdojmë të kemi ture në një pjesë qyteteve të Shqipërisë, në Vlorë, në Berat, në Fjerë, kemi nesër talent show në parë që organizohet prapësht bashkë e Fjerit e cila organizon mikpritjen e delegacionit. Do kemi 3 ditë aktivitetet në Tiranë, ku do të kemi mundësi të vizitojmë dhe ambjente të RTSH-s, është futur në programin tonë. Ju mirë presim! Që besoj do tjetë dita e hënë e datës 13, dhe po që se mbrim shpejt dhe mëgjes, mund ju kapim studio. Do të ishte shumë mirë. Duhet të zjojnë një erët! Tashi, faktikisht që po flasim bashkë, do thotë që një grupë prej 50 ca vajzësh është zgjuar shumë herë. Janë zgjuar shumë herë. Edhe jemi në udhtim drejt bashkisë Durrësit. E vërtet. Si ishte përshtypja e parë, në që se keni mundë le them të kuptoni, ose nga biseda që keni bërë e tyre në Shqipëri? Ato janë shprehur shumë entuziaste, sepse ambjendet që ne i kemi prezentuar janë gjithashtu shumë komode, bëjmë pjesë në strukturët, bëjmë pjesë në elitën e turizmit shqiptar aktualisht, kështu që gjithë pamjen që të ofronë golemi me pishat edhe me detin, pavarësisht se ka qenë deti trazuar, është prapë bukur për tonë. Shumë prej vajzave që janë nga vëndet nordike, si Norvegji, Suedi, Ukrajin, e tjerë, janë, dje kanë pasur mundësi se ishe dit me e ngrotë kanë notuar në detë, do me thënë, për ato është një temperaturë normale, ujit 19 gradë, 20 gradë që e kemi ne momentalisht. Shqy që i gëzojnë shumë faktit, janë shumë kurioze të shofin gjithë shka që do t'i prezentojmë ne. Sot vizita në Durrës nuk do ketë vetëm takimin të kryetarja bashkisë, por do t'jetë një vizit e gjërë në pjesën monumentale historike të Durrësit. Do të vizitojmë torën e Durrësit e cila është rinovuar komplet nga Ministeri Kulturës dhe Institutin Monumenteve të Kulturës dhe pasaj amfiteatrin që ka qenë piknisja e këti eventi madhështor botëror në vitin 2004. E më pas kemi një vizit në shpinë e fëmijës, në jetimoren e Durrësit, ku do tjetë shumë emocionus takimi me fëmijët jetim, janë kam pregatitur dhurata,
për t'ja bërë fëmijëve, janë shumë entuziaste për gjithë të turin, dhe pastaj me njëherë do t'i rikthehemi resortit, sepse në orën 3:30 është parashikuar që të fillojmë mini kompeticionin e Miss Bikini, të e bëjmë në dritë naturale, edhe për shkak të temperaturave, se në darke freskohet goxha, që që... So do të kemi një ditë të bukur, me plot djelë. Sot është një ditë të bukur, nuk ka shumë djelë, ka pa kre në durës, po besoj se do hape dhe i në orën 3, se unë e kam të provuar këtë që kur është, kur vinë gocat, e hapin kohën, kështu që... Fantastika. Edhe ne besoj se do të da avim. Etet e garës do të kemi që sonte për vajzat, për Miss Bikinit. Exakt, kjo të shmim, kjo fasho jepet sot dhe ri anonqohet në natën finale, kështu ka qenë struktura e eventit. Pra, deri në natën finale ne kemi tre fasho që i apim në mini kompeticionet. Është talent show, është Miss Bikini, është head-to-head challenge, që është një balafaqimi gjithë konkurenteve me vëndet e tyre ku i kërkojnë që të marim pjesë në sistemin e votimit për çmimin e publikut, i cili shpalet në basë sfilatës 4, dhe kemi gjithashtu edhe çmimin e miqësis, pra friendship, e cila i jepet nga vajzat për një prej tyre kush është vajza më miqësore, më e dashur. Unë për shkak të kufjeve dhe të mikrofonit nuk mundem do të që të shkoj se mund të bëja rëllin. Do të shë interesant dhe të kishim, por është pa mundë. Jo mirë kuptojmë. Me vajzat, po gjithsesi do të kemi rast në emisionet vinë që të kemi në studio. Komoditet akoma, bizde bile ju jeni qëtuar në çdo kohë për ta bërë një bashkëbisedim të tillë me vajzat. Faleminderit Zoti Bozo. Do donim të dinim gjithashtu. Si është marrëdhënia me vajzave? Do me thëmë se ne, ato që ka ne nuk mund të shohim. Kush është, nuk e kuptova? Si është marrëdhënia me vajzave? Harmonia? Marrëdhënia me vajzave, duhet të pyesim vajzat, po me dojë që kanë filluar që të ndërtojnë grupimet e miqësisë të tyre. Më duket se Sonja, në mbryqik Sonja, është bërë shumë mikesh, janë bashkë me vajzën nga Kosova, të dyja, e ja ku i keni të dyja. I përshëndesim. Dhe shofë që kanë misi me vajzat e Balkanit. Fantastike. Me disa shtete balkanike. Këshu, kjo është atmosfera për momentin, e sa po hymë aktualisht të shi në bulevardin e Durësit, të shëqëruar nga policia bashkake dhe policia shtetit, për të bërë takimin në parashikuar në orën 9, duhet jemi para bashkisë, besoj se jemi në kohë. Po, për para se ta mbytin, dhe kisha shumë dëshirë t'ju pjesa dhe ju personalisht në mbi këtë emocion, mbi këtë përgjësit të ditës e sotme, por edhe asaj që ka në apret në vijim, si një, le themi, event shumë madhështor, duke marë parasysh edhe pjesë marje në 56 shteteve. Kjo është ndjesia ju i personal, këtë do e di. Kjo është numri me i lartë i shteteve pjesëmarrëse në eventin e Miss Globit, në këto 20 vjetë që unë bajmën. Me siguri ka ndikuar, jo vetëm raporti ngritjes nivelit të turizmit në Shqipëri, për cilin edhe ne kemi dhënë një kontribut goxhat të vlefshëm në këto 20 vjetë, në këto 19 vjetë. Por, mendoj që 20 vjetori i ka dhenë besim shumë shteteve që ne jemi konsekuent, kemi vazhduar këtë rrugtim pa undalur, ma dje edhe në 2020 që ishte vit i pandemisë totale ku asnjë nga organizatat botërore të eventeve të bukurisë nuk mbriti që ta bënte live një event, ne arritëm ta finalizoni me sukses në Parkun Olimpik të Tiranë. Kështu që gjithë kjo formulë vazhdimësie ka sjell rezultatin që ne të kemi një numër kaq të madh shtetesh në këtë edicion. Për shembull, jam shumë i surprizuar që kemi shtete të cilat nuk i kemi pasur kur, si Laosi, ose Sudani, ose Nepali. Pra janë, do të imagjino dhe në vënde shumë të larta që nuk e mendoje që mund të zion të interes kjo event. Ne kemi arritur të puntojmë edhe të japim të cilim ati imazh të mrekullueshëm që ka vëndion dhe organizimi i një prej 5 eventeve më të mëdha në botë. Fantastike. Kuotohemi në top 5-ën e botës.
Po. Ne jurojmë një ditë të bukur sot, e shumë sukses e vajzave në Miss Bikini, fitoft më e mira. Ne ju presim në studio. Dhe ju presim në studio. Po. Pa tjetër, pa tjetër. Për çdo informacion, jemi në gatishmëri. Faleminderit, zoti Bozo, për këtë lidhje direkte.